Ashtu siç kishin premtuar, më parë skuadra Deka me ty në Shkodër, një ditë të shënuar të kujdesit ndaj të moshuarve, bëri ndalisjen e radhës në azilin e Shkodrës, duke dhuruar për ta produktet të kompanisë. Ata gjithashtu i falën shumë dashuri këtyre prindërve që më shumë se kushdo sot ka nevojë për të qëndruar pranë. Jemi këtu në shtëpinë e të moshuarve për të festuar të gjithë së bashku ditën ndërkombëtare të kujdesit të moshuarve. Ne jemi po ato gocat, ajo skuadra e fortë që për gati 3 javë kemi qëndruar në qytetin tuaj, ku kemi luajtur dhe jemi argëtuar të gjithë së bashku. Dhe sot jemi këtu për të kaluar një moment dhe disa çaste të kënaqshme dhe të lumtura me këta prindër, nëse mund ta them kështu, që më shumë se kushdo tjetër ka nevojë për mbështetje dhe për kujdesje. Sot në institucionin tonë, në vazhdim të aktiviteteve të gjithë ditës, janë edhe kompania Deka, kanë zgjedhur pikërisht këtë ditë në programin e tyre 3 javor në Shkodër, kanë zgjedhur pikërisht 1 tetorin të jenë pranë nesh, që t'ia shtojnë edhe më shumë bukurinë kësaj dite. Deka me ty në Shkodër ka dhënë një mesazh të rëndësishëm për përqendrimin e vëmendjes drejt të moshuarve, duke mos i braktisur. Ndërkaq, qëndrimi i skuadrës së kompanisë në Shkodër përmbyllet me koncertin madhështor në qendër të qytetit, në pedonale, ditën e shtunë në orën 19. Zero fton të gjithë të marrin pjesë në këtë event argëtues përmbylljes së rrugtimit është Deka me ty në Shkodër.